Përshëndetje miq, mirëserdhët në Box Pop. Tema për sot është: pse shqiptarët hedhin lek në përdasma? Le të ndjekim përgjigjet e qytetarëve. Pse ne shqiptarët hedhim lek në përdasma? Kemi tradit. Kemi tradit? Po çfarë simbolizon kjo që? Është tradita jonë. Hidh lek. Po, tradita jonë kemi në trashëgimi. Se kanë shumë. S'kam kujtuar. Shiko. Le fakt dikur nuk kanë pasur lek. Aqa, ka vite. Sa vjet ka kjo traditë? Tani jam shumë vite se nuk jam shumë studius, po ka goxha vite. Si? Ne shqiptarët pse hedhim lek në përdasma? Po hedhën se ka. Kjo lindi nga servilizmi. Si si? Ne shqiptarët pse hedhim lek në përdasma? Kemi tepër, kemi shumic. Kemi lek shumë? Ku ti çojmë? A që ka hedh. Për shembullun që kam hedhi. Hedhë, sa lek hedhë në dasën? Hedhë, mund hedhë 1 milion lek, 2 milion lek. 2 milion lek në dasën? Po. Po ku i mërë mërë burë? Po i mërë mërë se punoj unë. Në që mërë është? Punoj në... Unë mërë më punoj në Kalamajt. Punoj në Kalamajt? Po. Se vetë punoj? Vetë punoj që jam pensionist. I lem pare, e që da mori me sytë mirë. Dasë pa bëhet për qef. Dasë me ta paguj zoti shpis. Edhe fjesë ta paguj zoti shpis. Të tëra këto gzimet e darkat e bufetet që janë këto, du t'i paguj zoti shpis. Aj që janë njës të punë. Jo të zirë listaj edhe një fletore në dorë me vrap, që ti me mbledh paret, zarfin me vrap. Po mba thë është tradita dhe zakoni i shqiptarëve që hedhin lek në përdasma. Sa kuptimi ka kjo? Po mas e tregojnë, sa nuk e di që kuptimi mund të kjetë, po mas e tregojnë, sa pje hedhin për qepa, hedhin për dhandrit, ato nuk e di, nuk mund të temë. Se hedhin lek në përdasma? Po. Për qiftin, për më shumë. Që kuptimi ka kjo që hedhin lek? Ndo është edhe për të ndihmuar sa do pak. Po shko për të kujton, unë sot. Po në base duken më shumë si qok, si detyrim. Urdon? Ne shqiptarët, se edhim lek në përdasma? Po me be ka gjelë tradit kërë më nëshë. Që kuptim nga kjo? Ka kuptim se edhe nga knajsia që kemi sikur shumë tashtëm, në mund që kemi knajsia. Edhe sikur po një me më zëtërin shpis. Shumë atë du. Kush? Ne shqiptarët, edhim lek në përdasma. Ha. Që kuptim nga kjo? Kuptim që të trashëgohet qifti. Po më pse hedhin lek se ok tres gol çifti kërcejn bën kërcejn po kërcejn ashtu është ritmi i dashur sa kupton çe hedhin lekët po hedhin pra që të krijojnë një atmosferë që ka hen ku çefi kuptim ka me hedhë na ku rien shqiptari mo ti e di tradit tradit është gjë tradicionale ajo çe po më ok hedhim lek po. Po këtë fenomenin që pështujmë pare dhe dhe janë gjisim balë dhëndrit ose nusës? Da, to kanë qenë erre dhaja dhëndri kërin brema. Fakta e s'duhet rrau se duhet mbrojt në mërë. Kemi kulturë! Kemi kulturë! Ato që jave nusës mbalë? Po. Që i kapin lekti jave nusës mbalë? Me pështujmë bilës. Po, i takojnë. Takojnë? Po. E të regojnë shu që është dun të duken që ja kam paret madhe këtëm. Po pëse e pështin dhe janë gjisin në balë nusës? E këte nuk mund t'jap do të shpegime, këtë? Po kjo fenomeni që pështin lekë dhe janë gjisin në balë dëndrët dhe nusës. Nuk e ti këtë se ti, me vërte, nuk kam asë një amendësim. A është për dëshirë, krenari. Krenari? Po, i hodha lekë për shirë. Po pëse i pështin lekë dhe janë gjisin në balë nusës dhe dëndrët? Se ti. Mirë, sështë e bën nga knesia që këtë është i tip gjep skepsefut, ka kësi tradit, ja vem balë. Që ta shovit gjithë është si të shovë bëndës. Mërë, po pëse të pështojnë? Po nga pa mësie se nuk mund të gjithë, të shti, si të në gjithë, me po me pështim që të gjithë. Ja mu më gjithë, për shumë zi kam e djeshtë. Ja, këtë nuk e di. E ke patu një që pështim? Po. Që ku ti me nga gjithë? Po nuk e, nuk, nuk,